Përshëndetje, mirëseri në vijën rast, jam rehatuar këtu, po bie shi jashtë në Gjermani dhe jam këtu ngrohtë dhe mendova të bëj një video vetëm për shtatzanin, sepse sa herë postoj në Instagram, pyetje vijnë lloj-lloj, tash më vjen të bëj një video në YouTube të përgjigjem gjëra gjatë, të rregoj eksperiencën time si ka qenë, si është, si vazhdon, si mendoj se do jetë. Edhe po, do ta bëjmë me Gerin, prandaj kam zgjatur kaq shumë. Por Gerc ka pasur kohë se ka pasur dy punë dhe ka ardhur gjithmonë vonë në darkë dhe thash, okay, nuk e pres dot më, duhet ta bëj patjetër këtë video se duhet ta postoj për gocat që kanë qef të dinë më shumë për shtatzanin time, eksperiencën dhe në përgjithësi. Që do të thoja, kisha qef të bëja me Gerin in fact, dhe Gerit fliste të tregonte se si më ka parë ai mua gjatë këtyre muajve, edhe të tregoj dhe si është ndjerë ai gjatë qërave të përgjigjit ai. Po që nuk u bë, po s'ka kam reatuar këtu si që thashe dhe po shioj shumë. Tani, vazhdojmë, shpesoj më dali një video shumë e gjatë. A ke pasur shumë lodhje tri semestrin e parë, se unë me zi bëjt të qka plus vjelje. Ok, që në shumë i qetë nga ana simptomave, s'ka pasur asë një simptom, ndërsa të vjelat kanë filluar fix pas muajit të tretë, mos ga bosha, aty filluan të vjelat, por jo... Shqipë, si s'ku e shqipë. Regel mesish. Po jo të vazhdueshme. Bravo, dona. Jo të vazhdueshme. Kisha ditë që mund vilja 2 herë në ditë, 3 herë në ditë. Kisha ditë që zvilja fare, 3 ditë po, 3 ditë jo. Shurë kam pasur unë, për të vilja vetëm pas muaj të tretë. Aty ku mendova se mbaroj çdo gjë, do je më e qetë, më e lirë. Aty në fakt, nuk ishte kështu për mua, kam vujtë edhe aty. Si u shesh gjatë ditës? Këtu kam edhe një këshill për ju, që se doni ta merrni si këshill. Unë ushqem normalisht siç jam ushqyer gjithmonë. Vetëm se kam shtuar në rutinën time më shumë fruta, më shumë perime, munduam të pi më shumë qumër, se më ka thënë ginekologja, kos, gjithë të gjërat e Fillimetit më ka thënë që t'i pi më shumë. Arra, fruta të thata nuk i lë asë një ditë pa ngrën, ose mysli, sepse di që të bënë shumë mirë. Më njësë, ha gjithë mund zakonisht një pjatë me kos, hedhë mysli, hedhë dhe fruta, mund tjetë banane, mol, dard, se më pëlqen shumë. Po karatë që ha dhe bukë sekur, e lye me gjalp edhe me marmaladë, mërqel, edhe një gotë qumë është, pasaj në drekë varë. Drekë ka shumë ndryshme, në fakt, ndo një pastiqe, një supë krem, kurse darka gjithmonë është më ndryshme, se vjen dhe Geri, mundohemi të bëjmë ndo një gjellë, edhe pse nuk e kam qef gjellën, po mundohem të hak të ko, bëjmë gjellëra, bëjmë ndo një tavë, kështu gjërash. U, këshilla ime të kjo është, njerëz, mos hani për dy veta. Deri para një jave pak, nuk isha shtuar as një kile. Kurse tani kam shtuar vetëm një kile. Se kam qenë 53.3, as një kile jo, 53.3 tani jam 54.1. Do thone ju, pse? Sepse nuk ha si, si lupse. Ha sa më hatë, në që se stomaku im, më thot, nuk e më rëndot të pjatën, unë se më baroj dhe e lë. Sepse trupi im e di se sa duhet hajt. Nuk gënjeni nga kjo shpreha ha për dy vete, sepse kush është i dyti? Bebi im është vetëm 300 gram, nuk ka barkun tim. Bebi im nuk do sasi, por do cilësi. Edhe prandaj si shtash mundohem që të ha sa më shumë fruta perime që të ha sa më shëndetshëm. Sepse nëse ha tre suflaqe, çaj soli kjo bebi tim që hëngra ja për tre veta, nuk i sjell asnjë gjë. Thjesht puna është gjithmonë që mos stresohemi pas shtatzanisë që të heqim kile shpejt. Se unë kam pas pak merak të pisin, thoja Gerit nuk e di. Nga që kisha parë gjithmonë Kjarën, them drejtën, se nga Gerit tua seriozisht është ndoshëm të më kaq shumë e kështu dhe më kapte një si stres, pa që në akoma është të thënë. Edhe tani që jam në të periudhë, po kujdesem që ta mirë. Jemë shumë të këtë ëmplat apo të kripurat. Unë jam njësoj me thënë drejtën, i ha dhe të ëmplat dhe të kripurat, nuk është se kam atë nepsin që thonë që në qo se ishtë atë zanë me qunë, ha vetëm të kripura, i ha të dyja. Edhe nuk është se kam neps vetëm për diçka. Varet. Përshëndetje e donë e kishe më shumë ndjesim për goca apo për qunë. Si e shumë mirë, faleminderit. Në fakt, unë me dëshirë, që ose do ishte me full dëshirë, do kisha pasur qef një gocë. Por, unë isha shumë e bindur që bebi im është qunë, edhe kur më thoshin gocë, thoja, do jetë qunë. Isha shumë e bindur se, po ma thonin shumë, edhe nga simptomat që kisha, ma thonin shumë që e ke qunë, e ke qunë, e ke qunë. Edhe plus edhe vetë të dija që unë të bësha një mamë qunë, isha shumë e sigurët. Kështu që kur futa të golton që kemi bërë me Gerin gender reveal, e dija që të dishtë një gjyrë blu. Po 1%
shpresonte që dilte rozë. Atë dukej barku në muajin e 4-të, jo. Fare. Drejtën dhe shqetësohesha, thoja, si ka mundësi, s'kam barkë, ku është bebi? Ishte edhe raste që çohesha në mëngjes, edhe ishte barku pet fare njerëz, nuk e di. Në javën e 16 pak a shumë ka filluar që rritet barku, edhe tani s'është se kam shumë barkë. Barku se ndryshe nuk dukej fare. Kështu që mos keni më rang nëse keni edhe eksperiencë të njëjtë, sepse bebi është fiksa duhet të jetë, un kam bërë takime për punën e peshës, edhe i thash asaj, i thash ginekologës time që si ka mundësi s'kam shtu fare peshë. Shtosh, bebi jot është i gjatë sa duhet të jetë dhe peshon sa duhet peshoj për javët që je kilet, u çaj dom. Edhe mirë ka fakt. Do të dija çfarë ushqimesh të ka sugjeruar ginekologja për të konsumuar më shumë. Normalisht fruta perime, edhe siç thash më ka thënë edhe për qumshtin që duhet ta konsumoj shumë edhe frutat e thata normal. Në fakt ajo më ka dhënë edhe një listë që duhet të konsumoj më shumë edhe janë këto gjëra që të thash tani edhe veza duhet çdo ditë, po them edhe disa ushqime që duhet keni kujdes, siç ka thënë ajo mua, kërkimet e mia. Salami i pagatuar nuk mund ta hani, sushi të pagatuar nuk mund t'i hani, vezë të pazira mirë, sepse rrezikoni shumë bebin. Sallatën mos e hani jashtë derisa të kaloni një periudhë kohe mirë, edhe në shtëpi duhet ta lani shumë mirë. Ushqime tjera, po, mos harroni që të qumshtin gjithmonë ta blini nga supermarketi të pastorizuar. Këtë më tha ginekologja më herën e parë që isha, tha që qumshtin shikoj gjithmonë mbrapa nëse është i pastorizuar, edhe produktet e qumshtit si djathi, gjalpi, kosi, duhet të shikoj gjithmonë mbrapa nëse janë të pastorizuara. Kur isha tani në Shqipëri, thoja gjyshes do e blej qumshtin vetë, sepse nuk e pi dot. Këtë që pi gjithmonë e marrin nga fshati, edhe unë kisha shumë meraka që më kishte thënë ajo, i thoja gjyshes, kështu ka thënë doktoresha, se nuk doja që ndihesh e ke gjysha që s'po pi qumshtin e fshatit, edhe e blej gjithmonë në supermarket edhe kosin. Do të tregosh reagimin e parë kur bëre testin. Nuk e kam, thëmë drejten, sepse nuk kërpisa fare që do të dizit pozitiv, sepse nuk kam pasur simptoma. Po, vë tregoj paka shumë si eksperiencë si e mora vesh atë dit. Unë u zgjova në mëngjes, në orë që një takim në orë 11 tek estetisja për lazerin, dhe para se shkoja, thash, po, së mos ta bëj kot një test, sepse në që ose jam, nuk duhet shkosht e lazeri. Nuk kisha as të vjela, as marrje mënsh, as simptoma, as një që isha komplet normal. Jeshtë kam pasur simptom, nëse futet e simptomat kjo, po besoj se po, shumë dhimbje shpine dhe mesi, dhe kam menduar në fakt që kam probleme me shpinën dhe mesin, po pas ka qenë thjesht një simptom e shtatzanisë, vetëm këtë kam pasur unë. Edhe doli që ishte simptom e shtatzanisë. Edhe bëra testin dhe kur shofa të dy vija, ngjela kështu, edhe thjesht qeshja me të madhe. Kam qenë vetëse dorën këtu thoya o zot, jo, s'ka mundsi, unë shtatzan. Isha si në ëndër, nuk e di, isha si najër, se besoja dot fare. Jo, edhe fillova ditën, shkova në kuzhinë, bëra ushqimin dhe shkoja çdo 10 minuta për të parë nëse vërtet janë dy vija apo jo, se s'ka mundsi. Një gjë shumë e madhe doja t'ia thoja gjithve që ej, shikoj kështu, mora vesh. Por nuk e thoja dot normalisht. Edhe Gjeri ishte në punë, me zi priset mi të Gjeri dhe jam bërë e bezdishme të qati, i thonë, Gjeri, kur do vish, unë e dija shumë mirë orarin kur vje Gjeri, si gjithmonë vjen një orar, edhe unë i shkoja, Gjeri, kur do vish, jam në zitë në shpi, i thonë, as kam bërë as një gjë, as kam dalë fare, i thonë, do ikim të parku, kështu, doja që lajmin t'ja ipe të parku, pra nda i thonë, do ikim të parku, do bëm paketë, jam lonë në shpi, kështu, bëra pak drama. Edhe kur erdhi Gjeri pastaj, hante bu Gjeri në kuzhinë, dhe më rria kështu të dera, prisja që të baron të buk dhe tik një shpejt e parku. Është një gjë shumë e marë, nuk mbad për vete. Dhe kuja thash, Gerë duke si kur lirova, si kur shlirova, po prap bëhet, ja thoja gjithë tjerve. Dhe dollën pastaj, shkuam të këparku, dhe aty ja thash. Video në keni në Instagram, besoj e keni parë dhe në TikTok s'ka shku shumë virale, do e keni parë diku. Qëse se keni parë, shkuam në Instagram e dona.kosmana.jo dhe e keni aty të reels. Sa muaj e je e ke ndjerë bebin? Unë jam 5 muaj e gjysëm, edhe kam ndjerë këto kohë. Në fakt, përbësha shumë e rakë, sepse të gjoja që ndjenjë që javën e 13, 14, dhe duke e pa mundur, sepse unë në javën e 16 ka filluar të ndjej pak si bubble, si flus, ka që okej, diçka për lëviz në barkë. Por gjuatje ndjen shumë vonë, desa shkosh 5 muaj e gjysëm, kështu ndjeva unë. Edhe di që shumë stresuese, ndaj po ja them edhe mamave që gjëja më e keqe që mund t'i bësh vetes është të djosh njerëzit rreth rrotull, sepse eksperiencat janë shumë të ndryshme.
Unë më para stresohesh e thoja pse s'pe ndjej, pse s'pe ndjej. Që mos keni e merak. Shiko atë një tjetër, ndjen shpesh bejt 4 muesh dhe nuk lëviz shpesh. Unë 4 muesh e se kam ndjerë farë, më thënë drejten. Edhe stresohesh. Të pytin, është normale të kesh hemoragji në javën e 7 të shtatzanis. Hemoragjia nuk është normale asë njëherë, por që ndonë. Personalisht do dalit edhe me disa pyetje tjera që më ka thënë si ishte fillimi i shtatzanis, si ke pasur fillim, e që probleme është ke pasur në fillim. Unë ka pasur vetë hemoragji në fillim, edhe kam pasur gati 2 muaj sekrecione kafe si në gjak. Qënë shumë shqesuse, deri sa mora disa laqë që ato e ndaluan dhe aty më në fund kisha dhe unë qëtësi intime, por gjithës si ka qënë gjithë muna jo frika që ozot posikur tani. I kam valuar në thënë drejtën shumë keq, 2 muajt e parë, edhe gati 3 muajt e parë se zanis, nuk sepse nuk kam pasur simptoma si dvjella, lodhje, marje mëndësh, kam pasur këto hemoragjit edhe këtë problemin e njollave kafe, e bukur se që duhet pushoja, kisha edhe frikë që dilja jashtë do lodhesha, dhe rria vetëm shtrirë, 2 muaj kam nejtë vetëm shtrirë në shpi, pas në punë nuk shkova më, doktoresha më jep të raport nga çdo javë, javë për javë. Takimet i kisha po ashtu javë për javë, edhe nuk rësi kam kaluar shumë bukur në fakt. Momenti vetëm që po shijoj mund të jetë tani që jam edhe pak më aktive, ndjejeve që kam qef të dal, të jem aktive edhe në shtëpi të bëj ndonjë punë, kurse përgjatë 2 muajve unë s'kam lëvizur fare. Gatuar gjeri, ka larë gjeri, më ka bërë darkë gati, më ka sjell biles edhe në krevat, nuk çohesha fare njerëz. Nga sikleti, lodhja isha futur në një gjendje shumë të keqe. Kisha vetëm mendime të këqija. Po shoqëri zoti, ajo fazë ka kaluar, shpresoj shumë mos ta përjetoj asnjëra nga ju, ju shkoj vaj. Po që edhe në qofë se ju ndodhë, gjithmonë në ruani qetësinë edhe direkt të shkoni tek spitali normalisht. Farë përdor për striat. Unë kam blerë një vaj, që këtu në Gjermani fakt e sugjerohen shumë. Është nga Veleda, besoj se gjeni edhe tek Rosman në Shqipëri. Është shumë i mirë, ma ka sugjeruar fakt Claudia Mazreku që bën YouTube. Edhe më pëlqen, mundom ta bësh do dark, muajt e parë nuk rëse e kam bërë me thënë drejtën, tani kam filluar që e bësh fix fare çdo dark. Ne di që striat janë gjenetike, se më thanë dhe Instagram ose mundo kod në gjohë se është thënë për të dalë do dalin, por ne ta bëmë tonën koca, ne do kujdesime për lëkurën, pasaj po dolën. Të paktën një jetë vogël mund ta eliminosh sepse e mbanë lëkurën të hidratuar dhe lëkura krijon elasticitet sepse hapet normalisht dhe do dhe pak hidratim si vaje për shembull. Ke nepse gjatë shtatzanis, nuk kam e thënë drejtën, ka raste që më bie mendja për ndonjë gjë, thënë, ta kisha këtë të haj. Gjallë herë më bie mendja për diçka. Kesh ushqime që pas shtatzanis e haje, por se ha dot, do më thënë të vje për të vjellë. Unë haj një soj si pas shtatzanis, nuk është se kam hequr ndonjë ushqim që se shoh dot më thënë drejtën. Çfarë vitamina shmerë, të urojë shtatzanit të mbarë, faleminderit. Unë marë femibionin, para se të tentosh për shtatzani, ka marë një acid folik të thjesht, acid folio e ka emrin ajo, sepse duhet ta marë që në momentin që tenton dhe pastaj normalisht kur ngel. Shtatzan që në kluge më sugjerojë disa më të mira dhe më shtrejta më tha si fillim këto janë të mira, pastaj mund t'i ndrosh, po si trova fare ka marë gjithmonë këto vitamina që më tha gjinekologe që më sugjerojë ajo. A ke të vjella po fryrje këmbësh duarsh? Jo, të vjela e thash, që s'kam. Edhe fryrje këmbësh dhe duash nuk kam. Gjinekologja më tha që duhet pi shumë ujë, tha. Në qofë se më vonë nuk do të përbalësh me këto fryrje të këmbëve. Nuk e ditja njësa të funksionoj, por nuk më do në pi vërdet ujë. Edhe e ndjej edhe vetën që kur s'pi shumë ujë, nuk jam në të rezi shumë. Edhe më do më që të paktën 1 litër e gjysëm të baroj në ditë. 2 litra do ishte perfekt. Si e gjete gjinekologu në Gjermani? Gjinekologa që kam pasur gjithmonë, atë mora, sepse kam pasur gjithmonë gjinekologi që shkoj për kontrole, normalisht i thash asaj që kam dilur shtatzanë, tani të vazhdoj me kontrole për shtatzanin. Sepse në koca, duhet të bëni kontrole. Si kuptova që ishte shtatzanë përveç testeve? Si që thash, thjesht bëra test, nuk kërse kisha një simptom që ta kuptova që jam shtatzanë, them drejten. E thjesht të ndjeja që duhet ta bëj një test, të thjesht e bëra. Kujtja ke të regu të parit që të parit ose parës që ishtë atë zanë. Estetisës të lazëri, sepse i tash nuk vidohti, tash sepse bëra një test dhe doli që jem të atë zanë. Edhe më thavëri me këshu, pas apita që të vinë të gerit dhe ja thash gerit. E planifikuar apo e papritur, frika dhe pasukëria më madhe. Në fakt, është edhe e planifikuar dhe papritur, në thjesht nuk e prisin që
bëj ka shpejt, po pësoj se është plani Zotit. Basa kohë vendose me tregu për shtatzani nga muaj, gati muajin e tretë. Kam treguar që jam shtatzan. A jep analiza e niptit 100% për përgjigjen sakt të gjinis, po, është 100% e sakt, shumë rrallë herë, mos të në fare mund të gaboj. Në ke pasur sekrecion e kafta gjatë muajit të parë së të dytë, po, edhe parë të dytit e thashtë. Gjinin e bebit e ke zbuluar me eko apo nga nipti? Nipti bëhet në javën e 10 këtu në Gjermani. Edhe javën e 13 kisha një takim për eko morfologjike. Edhe më tha ajo që do ta them, tha se çfarë gjini është, i thashë më shkruaj një letër, edhe më shkruaj ti një zarf, edhe ja dhash armirës, bëm tortën. Isha e sigurt që ajo te ekoja nuk do gabonte, sepse ishte me 3D morfologjike. Edhe sa e thjesht për të siguruar që po, gjinia është siç doli te torta djalë, prita niptin të doli djalë. Si ndihesh tani? Tani ndihem shumë mirë, në fakt akoma më sigurt në trupin tim. Shpresoj shumë që çdo gjë të shkojë mirë deri në fund. Mama që janë shtatzanë e kuptojnë se çfarë sikleti i madh është dhe sa mendime fluturojnë në kokë her pas here, po që shpresoj se do ja dalim deri në fund. Sa përqendikim do kenë të ty këshilla që po merr ose të japin në këtë fazë gratë të Shqipërisë? Fare, ndikim, them drejtën, sepse unë jam vetë shumë informuar edhe unë çdo ushqim njerëz, shkoj në Google, lexoj edhe një artikull, 3-4 artikuj, futem në TikTok, futem në YouTube dhe sigurohem gjithmonë shumë mirë. Jo vetëm për ushqime, edhe për gjëra, për eksperienca, për gjëra që më ndodhin, interesohem. Kam pasur edhe Marinela mamia, besoj njihni gjithë, kam pasur në fakt gjithmonë aty në WhatsApp edhe për çdo dhimbje, më dhëm këtu, i kam shkruar të Marinelës edhe më ka qetësuar. Kam qef që si fillim të marr mendime nga profesionista, po them. Normalisht edhe njerëzit që kanë krijuar një eksperiencë vetën kanë rëndësi, por si fillim gjithmonë pyes dikë që di mirë për shembull se çfarë përgjigjet më japi ose ginekologën time gjithmonë. Nëse do të duhet të zgjidhje veç një ndjesi tani, cili do ishte ankth, panik, lumturi, lodhje? Për tani, të zgjidhja lumturi. Dy këshilla që do jepje vajzave që sapo kanë marrë vesh që janë shtatzana. Okej, okay, i kam fiks dy këshilla. Këshilla parë është që mendoni vetëm gjëra pozitive. Këshilla e dytë është mos t'i dëgjoni njerëzit rreth rrotull sepse çdo njeri ka eksperiencën e vet. Dhe eksperjenca jote nuk do të thotë që do jetë njësoj me të filanit të fistekut. Sa javshe ishe ku bëre ekon e parë, kam qenë diku tek 6 javshe. Cili mendon se do jetë prindi i rrept edhe cili tolerant? Mendoj se Geri do jetë më i butë, mendoj se unë mund të jem pak më strihte. Njerëz më fi kamera, nuk e di, po ma nxin jetën sot, edhe karikova vetëm pak që të mbaroj, si preferoj të shijoj jetën dhe pak para se të bësh me fëmijë apo është okay kjo kohë. Them drejtën, për mua kjo kohë është okay. Unë kam shijuar goxha jetën time, kam udhëtuar dhe me Gerin, kam ndarë, jam kënaqur. Edhe përveç kësaj nuk mendoj se kur bësh me fëmijë nuk e shijon më jetën. Kënaqesh edhe me një fëmijë, mund të udhëtosh, shijosh, të dalësh, bësh çfarë të duash. Nuk e mendoj si shumica që të mbyllet jeta. Kush do ja vendosi emrin djalit, unë dhe Geri. Kaq, shumica janë të përsëritura. Okej, me kaq po mbyll këtë video, sa shumë t'ju ketë pëlqyer dhe t'ju ketë ndihmuar me ndonjë informacion. Faleminderit shumë për gjithë ajo që keni bërë pyetje, edhe të shihemi tek videot e radhës.